Ylza është 7 vjeqe. Për të mbjetuar, ajo ka nevojë për shërim jashtë Kosovës. Edita është 11 vjeqe. Ajo ka nevojë për shërim të cilin nuk po e gjen në vendin tonë. Edhe Adnani, 12 vjeqe, ka nevojë për shërim jashtë vendit. Janë edhe shumë fëmijë që nuk mund të shërohen në Kosovë. Me një SMS që kushton vetëm 50 cent nga IPCO, në të gjithë mund të gjejmë shërim për këta fëmijë. Dërgoj SMS me fjalën ndihmoj në 50-50 për të ndihmuar atyre të shërohen. Dërgoj SMS, shpëtoj jetë.